Shikues nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus. Do të flasim sot për zhvillimet e fundit në Izrael, konfliktin e armatosur të muajve të verës mes Izraelit dhe forcave të Hamasit, si dhe marrëveshjen e arritur mes tyre. Për këtë do të kemi të ftuar ditën e sotme zëvendës ambasadorin e Izraelit, zotin Casar. Faleminderit dhe mirë se erdhët. Të falenderoj për ftesën, Erion. Çfarë mund të themi për armëpushimin mes Izraelit dhe Hamasit? Pas 50 ditësh luftime, të dyja palët kanë rënë dakord për armëpushimin në fund. Fatmirësisht u deshën vetëm 50 ditë, sepse Hamasi në mënyrë të përsëritur kishte thënë jo ndaj çdo propozimi. Shpresoj që ky armëpushim do të zgjasë. Kjo është shpresa jonë. Dhe çfarë përfshin ky armëpushim? Do të thotë që të dyja palët nuk do të qellojnë njëri tjetrin. Armiqësitë e përbashkëta do të ndalohen. Izraeli do të mbështesë përpjekjet për ndërtimin e Gazës. Do të kujdeset për mirëqenien e qytetarëve, pra të banorëve të Gazës. Ne gjithashtu do zgjerojmë zonën e peshkimit në detin Mesdhe. Fishing area in the Mediterranean Sea, and that's about it. Why didn't this Pse nuk erdhi më herët armëpushimi? This is a very good question. Është një pyetje shumë e mirë. Kjo luftë ka zgjatur 50 ditë, pra 50 ditë të vështira. Kam qenë në Izrael kur nisi lufta. Fatkeqësisht Hamasi ka thënë jo disa herë. Në fakt, Izraeli kishte rënë dakord për 11 armëpushime të tjera të mëparshme. Por kjo e fundit u pranua edhe nga Hamasi. Ata edhe më parë kishin pranuar armëpushimet, por i kishin shkelur ato. Disa herë ata përfituan nga fakti që Izraeli kishte reaguar ndaj sulmeve të tyre. Kjo është arsyeja që armëpushimi nuk erdhi më herët. This is the reason it hasn't come earlier, unfortunately. A mendoni se ky armëpushim do të zgjasë kësaj here? I really hope so, because it's a great tragedy. Shpresoj që po. Ajo çfarë ndodhi është një tragjedi e vërtet. Në qytetet izraelite janë lëshuar më shumë se 4.000 raketa. Terror tunnels dug under. Tunelet të terroristëve u hapën në kufirin mes Izraelit dhe Gazës. Hamasi shfrytëzoi ato për të dërguar skuadra vdekjeje për të rrëmbyer fëmijët izraelit dhe për të vrarë qytetarët izraelit. Fatmirësisht arritëm të shkatronin pjesën më të madhe të tuneleve. But we don't know if there's. We know there are more, but we don't know exactly where. Zoti Sar, cili ishte shkaku i nisjes së konfliktit më të fundit? Israel has been facing these attacks of Hamas, which is a designated terror organization. Izraeli është përballur me sulmet nga Hamasi, që konsiderohet organizatë terroriste nga komuniteti ndërkombëtar për më shumë se 14 vite. Në fillim përdorin raketa të vogla, kamikaz, vrasjen e qytetarëve të pafajshëm izraelit. The rockets have grown bigger and bigger and bigger, and now they have rockets that can Tashmë ata përdorin raketa më të mëdha, raketa me mbushje të mëdha që mund të godasin mbi 80% të popullsisë izraelite. Pra arsyeja është intensifikimi i sulmeve të Hamasit me raketa mbi Izrael në fillim të qershorit. The specific reason that Hamas has increased its attacks and fire. Ndërsa Izraeli nuk reagoi për një kohë të gjatë, por duke qenë se situata u bë e padurueshme, qeveria izraelite u desh të reagonte, sepse është e papranueshme për çdo vend sovran që të lejojë të tilla veprime kundër qytetarëve të tij. Mendoj se qeveria është detyruar të reagojë dhe të përgjigjet. For any sovereign country to allow this such of actions against its citizens, I think the government is obliged to react and to respond. But we saw a lot of victims. Por ne pam shumë viktima mes civilëve. Përse Izraeli nuk mori masa që të mos godiste ndërtesat ku mendohej se kishte civil? Considered where civilians live. Yeah, too many people have died, and Shumë njerëz janë vrarë dhe Hamasi e ka përzgjedhur qëllimisht këtë lloj politike për të përdorur civilët e saj si streha njerëzore. They have no regard for
for human lives whatsoever. Ata nuk kanë respekt për jetën e tjetrit. Dhe këtë e pam shumë qartë gjatë këtij konflikti. Kur fusnin në raketa në përxhami, shkolla, spitale, kur qellonin me raketë shtëpitë e qytetarëve e më pas ja mbathnin duke i lënë njerëzit aty. Ky është krim lufte i dyfisht. From people's homes and then you run away and you let these people stay there. This is a double war crime because one, you are targeting. Sepse së pari, shënjestronin civilët e pafajshëm në Izrael. Së dyti fshiheshin pas civilëve të pafajshëm. Cila është alternativa? Çfarë mund të bëjë Izraeli? Të mos reagoj? Kjo është një dilemë edhe për ne. Ushtria izraelite bëri maksimumin për të marrë masat e duhura. Ushtria paralajmëroi civilët nëpërmjet afisheve, mesazheve telefonike, telefonatave ku njoftohej se nga vendi ku ato banojnë, Izraeli po sulmohet me raketa. To try and to deal with this dilemma, for example, Israel warned with leaflets, SMS, text messages, phone calls to the civilians. They told them, people are firing. Keni kohën e mjaftueshme për t'u larguar sepse ne do t'i bombardojmë këto zona, sepse kjo po rrezikon qytetarët tanë. Nuk di ndonjë ushtri tjetër në botë që përdor të tilla metoda për të shpëtuar jetën e civilëve të pafajshëm. I don't know any other army in the world that uses this kind of methods to save innocent people's lives. Vrasja e civilëve dëmtoi imazhin e Izraelit? Unfortunately, yes. Also here in Albania, people are consuming and Fatkeqësisht po. Madje edhe këtu në Shqipëri, njerëzit po konsumojnë më së shumti informacion nga media të ndërkombëtare dhe ata po tregojnë një histori shumë specifike. Korespondentët të ndërkombëtar që dërgojnë raportimet e tyre nga rripi i Gazës ishin shumë të friksuar nga Hamasi. Vetëm pasi largoheshin nga Gaza, mund të shikonin dhe dëgjonin prej tyre se çfarë kishte ndodhur në të vërtetë. Për shembull, rreth asaj për të cilën ju tregova. What really happened. For example, what I was telling you about like using people as human shields and shooting from. Duke i përdorur civilët si mburoj njerëzore, duke hedhur raketa nga zona të banuara, nga shkollat e të tjerë, dhe reporterët nuk mund ta tregonin këtë, sepse ishin të kërcënuar nga Hamasi. Dhe historia që ata tregonin duke sikur vetëm civilët e pafajshëm të Gazës po vriteshin. A keni parë ndonjë pamje të militantëve të Hamasit? Shumë e vështirë për t'i filmuar. Have you ever seen? I'm asking you. Very hard to find, and the reason is that Hamas. Arsyeja është se Hamasi ka fatkeqësisht një makineri shumë të mirë propagande, dhe ata i kërcënonin njerëzit apo i instruktonin ata që të mos fotografonin militantët e Hamasit. Këto foto nuk gjendeshin as në rrjetet sociale. Por në fund, kur korespondentët e huaj ktheheshin nga ripi Gazës në një vend të sigurt, mund t'i shikonin pamjet që kishin filmuar. Por tashmë dëmi ishte bërë. So we could have seen these pictures coming out, but the damage has unfortunately already been done. Mrs. Sar, going back to Zoti Sar, duke u kthyer te armpushimi, cila palë doli më e fituar? You cannot win a war. I think, especially a war against terror. I think Nga një luftë nuk mund të dalësh i fituar, sidomos në një luftë kundër terrorit. Mendoj se të dyja palët humbën, sepse viktimat nga të dyja palët janë të shumta në një tragjedi të vërtetë. Ne vlerësojmë jetën e njeriut, ndryshe nga armiku ynë që është organizata Hamas. Ata dilnin me shprehje si preferojmë të vdesim se sa të jetojmë. Ata i gëzoheshin më shumë vdekjes se sa jetës. Prandaj mendoj se të dyja palët humbën. Nuk mund të fitosh luftën kundër një organizate terroriste. Kjo është një e vërtetë që duhet vënë hapur. Por mund të fitosh nga një armpushim. From ceasefire everybody wins because it's some kind of quiet for Të gjithë fitojnë nga një armpushim, sepse kjo do të thotë që të dyja palët të bëjnë një jetë normale. Por ju mund të shikoni se çfarë po ndodh përreth nesh në lindjen e mesme. Shikoni shumë organizata terroriste si ISIS, apo Al-Qaeda, Hamasi, Hezbollahu. Gjithashtu edhe iranianët kanë përfaqësimin e tyre në lindjen e mesme. Around the Middle East, so it's very hard to subdue this. Ndaj është shumë e vështirë që t'imposhtësh këto organizata terroriste. Ajo çka është më rrezikshme është fakti se ata përpiqen të fitojnë imunitetën në rripin e Gazës, duke u fshirë pas civilëve. Kjo është formula që do u jepte atyre imunitet. Por kjo do të rrezikonte jo vetëm Izraelin, por gjithë botën. Këto dilema po i shikojmë në Irak, në Siri. And we are seeing these dilemmas also happening now in Iraq and in Syria in the matter of ISIS of Al-Qaeda. Si do ta komentonit situatën e fundit me ISIS dhe Al-Qaeda në lindjen e mesme?
A është Izraeli më i rrezikuar tashmë? Yeah, if we look at the map, we see that Israel is actually surrounded. It's not the Israeli-Palestinian. Nëse e shikoni hartën, do ta kuptoni se Izraeli është i rrethuar. Nuk është një konflikt Izrael-Palestinë. Korniza e plotë e këtij rrëfimi do të ishte konflikti Izrael-bota arabe. Jemi të rrethuar nga armiq. Me Egjiptin kemi një traktat paqeje që është shumë i rëndësishëm për të dyja palët, por ka disa celula të ISIS dhe Al-Qaedës që operojnë në gadishullin Sinai pavarësisht përpjekjeve të Egjiptit. Edhe prej andej u lëshuan disa raketa drejt Izraelit. And they also shot missiles into Israel several times during the Gaza conflict. But also let's look at the north. We have Hezbollah in Lebanon, which is also a designated. Por po të shikojmë nga veriu, kemi Hezbollahun në Liban që konsiderohet një organizatë terroriste nga BE-ja. Kemi ISIS në Irak dhe Siri. Pra, të gjithë rrethojnë Izraelin. Pra nuk është një konflikt Izrael-Palestinë, por një konflikt Izrael-bota arabe. Por Izraeli është pjesa e përparme e kësaj betejë, sepse nëse e humbasim këtë betejë, të gjithë humbasin. Perëndimi do të humbiste, Bashkimi Evropian do të humbiste, madje edhe Shqipëria si pjesë e botës perëndimore. And also Albania is part of the Western world. A është Izraeli i gatshëm që të vazhdojë me bisedimet e paqes? Actually, as I said, Hamas is a terror organization. Siç e thash, Hamasi është një organizatë terroriste e njohur si e tillë nga vendet e perëndimit, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj se Izraeli do të ndërmerrte hapa unilaterale në mënyrë që ta bëjë jetën në Gaza më të lehtë për banorët e saj, sepse ne vlerësojmë jetën e njeriut, ndryshe nga armiqtë tanë. For its inhabitants, because we cherish human lives, not like our enemies. Po flas për negociatat me palën palestineze. Currently it's quite of a problem because they have a unity. Aktualisht është shumë problem, sepse ekziston një qeveri uniteti ku Hamasi bën pjesë. Kjo është problematike sepse Hamasi është organizatë terroriste që është pjesë e qeverisë palestineze të unitetit. Ndaj është shumë problematike për ne, por bisedimet janë gjithmonë në agendën e Izraelit. Peace talks are always on the Israeli agenda. Zoti Car, si e shikoni qëndrimin e Shqipërisë gjatë gjithë këtij konflikti? As I said before, on one side, Albania is supporting Israel, is a very, very good friend of Israel. Siç e thash më parë, në njërin anë Shqipëria është duke e mbështetur Izraelin. Shqipëria është një vend shumë mik i Izraelit, duke e mbështetur Izraelin në arenën ndërkombëtare, në forumet ndërkombëtare. Ne kemi aleatë të përbashkët. Mund të them që Izraeli dhe Shqipëria janë aleatë. Por ajo që pash gjatë këtij operacioni ishte se mbulimi mediatik ndërkombëtar fatkeqësisht ka influencuar pak opinionin publik. Shqiptarët dhe izraelitët kanë një histori të lashtë marrëdhëniesh. Shqiptarët kanë treguar trimëri duke shpëtuar popullin tonë që erdhi këtu gjatë luftës së dytë botërore. Kjo i bashkon më shumë dy popujt tanë deri në përjetësi. Just be exposed to the Israeli side. Ne kemi shprehur mirënjohjen tonë të thellë ndaj shqiptarëve. Dy vendet tona janë aleate. Kemi interesa të përbashkët. Kemi aleatë të përbashkët si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shpresoj që populli në Shqipëri të marrë të gjithë informacionin e duhur jo në mënyrë të njanshme, të mos ekspozohen vetëm nga njëra anë e informacionit. Kjo është një temë shumë e ndërlikuar, një zonë lufte ku Izraeli duhet të operojë në mënyrë shumë të kujdesshme, që të përballet me një organizatë terroriste që përdor civilët si mburojë njerëzore, ndërkohë që Izraeli ka marrë masa të jashtëzakonshme për të minimizuar vrasjen e civilëve. So I really hope that people in Albania would also be exposed to these facts. Shpresoj që populli shqiptar t'i mësoj këto fakte. Mendoj se kemi marrëdhënie të mira dhe do dëshiroja që të dëgjoja ndonjë lloj mbështetjeje nga ana e zyrtarëve shqiptar, siç kemi dëgjuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga presidenti Obama, sekretari Kerry apo nga kryeministri Cameron i Britanisë së Madhe apo kancelarja Merkel. Obama, Secretary Kerry and also Prime Minister Cameron of Britain and Chancellor Merkel. Sepse ju nuk keni dëgjuar asnjë lloj mbështetje nga Shqipëria? Not official one. Not official one. Jo zyrtarisht. Edhe për të drejtën themelore të Izraelit për të mbrojtur veten nga mijëra raketa që lëshoheshin në territorin tonë. At least, I think.
Po sa i përket investimeve izraelite, dëgjojmë rreth bizneseve izraelite në mbar botën, por nuk shikojmë të tilla në Shqipëri. I think the relations Mendoj se marrëdhëniet mes Izraelit dhe Shqipërisë janë gjithë përfshirëse. Jo vetëm në fushën e biznesit, por edhe në fushën e kulturës, teknologjisë, bujqësisë. Ne po përpiqemi të rrisim kuriozitetin e Izrael jo vetëm në fushën e biznesit, por në përgjithësi për Shqipërinë. Ne si stafi ambasadës izraelite jetojmë në Shqipëri dhe ne e dim se çfarë mund të ofrojë Shqipëria. because we live here as the staff of the embassy. Po sa i përket pavarësisë së Kosovës, është gati Izraeli ta pranojë atë? We have good relations. Izraeli ka marrëdhënie të mira me Kosovën. Kemi kontakte mes njerëzve. Gjithashtu ndajmë njohurit tona mbi teknologjinë, bujqësinë e të tjerë. Delegacionet e Kosovës i kemi pasur të ftuar në Izrael. Siç e ka thënë edhe ministri i jashtëm i Izraelit, kur Europa të njoh Kosovën, edhe Izraeli me siguri do ta bëjë këtë. Për një kohë të gjatë që nga themelimi i Izraelit në vitin 1948, e drejta jonë për vetëvendosje është kërcënuar dhe vënë në dyshim. Duke ju referuar Kosovës, e dim që e drejta për vetëvendosja e Izraelit është kërcënuar në mënyrë të vazhdueshme. Pak ditë më parë u transmetua një reality show në Arabinë Saudite dhe aty shfaqej harta e lindjes së mesme ku gjendej edhe emri Izrael. Ata morën shumë ankesa nga mijëra arab duke kërkuar që ata ta hiqnin emrin Izrael nga harta. Gjithashtu në Katar, gjatë një gare ndërkombëtare noti, përpara notarit ton shfaqej emri Izrael, por flamuri nuk ishte i pranishëm. Kjo është diçka me të cilën përballemi gjatë gjithë kohës dhe jam i sigurt se mund të identifikohemi me këtë ndjesi të vrasht që e drejta juaj për vetëvendosje kërcënohet në mënyrë të vazhdueshme, ndërsa nga ana tjetër, e drejta e palestinezëve për vetëvendosje është gjithmonë në agjendë. Kësaj i thon standardi dyfisht dhe në mënyrë që të kemi paqe, komuniteti ndërkombëtar duhet ta mbështesë Izraelin, sepse kështu mbështesin veten e tyre, sepse ne i jemi në ballë të lindjes së mesme. International community must support Israel because supporting Israel is supporting yourself because we are the forefront at the Middle East of the West. So And how do you find the actual attitude of Dhe si Iran shikoni qëndrimin aktual të Iranit ndaj Izraelit, duke qenë se ky vend ka një president të ri? A ka një qëndrim të ri? unfortunately no, what we see is just smile offensive while at the same Fatkeqësisht time jo. continues to Ajo çfarë ne shohim është një ofensive shoqëruar me buzëqeshje, ndërsa në të njëjtën kohë ai vazhdon të kërcënojë me eliminimin e Izraelit për ta zhdukur nga harta. Irani vazhdon me pasurimin e uraniumit. Imagjinoni se çfarë mund të ndodhë nëse ato raketa mund të bien në duart e terroristëve si ISIS. Irani po punon edhe mbi programin e raketave balistike ndërkontinentale. Nëse ata kërkojnë të tërhiqen nga programi bërthamor, atëherë pse vazhdojmë me zhvillime të tilla ushtarake në këtë fushë? Kjo është pyetja që duhet i bëjmë vetes. Against Israel, they keep for example sending arms to Hamas. We just Fatkeqësisht ne nuk shohim ndonjë ndryshim në qëndrimin e Iranit. Ata vazhdojnë t'i dërgojnë armë Hamasit. Pak muaj më parë, Izraeli kapi një anije në detin e Kuq plot me armatim të rëndë dhe raketa me rrezet të gjatë veprimi. Ato raketa të cilat vijnë nga Irani mund të godasin të gjithë Izraelin. Pra, unë nuk shikoj fatkeqësisht asnjë ndryshim në qëndrimin e Iranit. They cover all Israel actually with those weapons coming from Iran. So I don't see unfortunately any change of attitude despite the change of presidents. Zoti Sar, ju falenderoj për intervistën. Shikues të nderuar, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen. Bashkëshimi javën tjetër vazhdoni të na shkruani sugjerimet tuaja në faqen tonë në Facebook. Mirupafshim.